Do ishe më keq, realisht, sepse ajo person Po do s'e kam përdor pra këtë dhe do gjën. merrte pikë, sepse ja, Nuk ja e doli, kam u shkput përdor nga një këtë person gjën, që okej. shiko ça bën, e përdor, e Po jo e përdor në se lojë. atë s'e dim ne e përdor a s'e përdor. Më kupton çfarë po them? Atë s'e dim se unë po ta them tani ty sikur do ndodhte. Po kur të ndodhte, atë s'e dim publiku jashtë e ka për lojë, a ka ajo të vërtetë. A kupton çfarë po them? Dhe kjo dilema e çon lojën derisa dush, derisa dali e vërteta. O Gret, po ta them për lojë këtë gjën. Normalisht e kuptoj se tani ti jemi Ja ku i ke pra? A ka dalë ai çift jashtë? Nga nominimet asnjë, ai që doli, doli me zarf zi se boni budalliqet. I ke këtu mos, si të duan, si të duhen ata, si ta bëjnë për lojë, i ke brenda, se është lloji lojës E di, që ama ri ja, dyshimi gjithkohës. ja ku më të dom prap mua që realisht çift nuk është Selina me Gimbon, ama që ai e ka një pëlqim edhe publiku edhe i do, sepse janë dy persona fani edhe dy persona të mirë, kjo është e vërtet, do me thënë, ka një lloj kimie bashkë që unë Po pra, po, do dikush e është dilema. pranoj. E dikush është dilema, që i Edhe mban brenda publiku. ata. Po pra, dilema i publikut, dikush është, do lidhen, s'do lidhen. Po Do pra, eci, s'do po, eci. dyshimi. Si që janë tjetë tjerë. Po, e ti mendon, ja ku dalim prapë te Ina. Ti mendon se Ina do e kishte shpëtu, publiku e ka pa më, çka ka bërë Ina, çfarë po bën akoma më shumë Ina? Asnjë gjë. Po nuk Ndërsa Po nuk e ka shpëtu publiku, po të them dhje, publiku po e po, po ka suportin personal të Suporti, atij njeriu fansat, më burr okej. tani. Ama Zot. publiku është akoma më i madh se sa fansat, Po, se pse- fansat mund të po jenë një ajo grup. nuk ka dalë, Ama më falni sa kom, po ajo nuk ka dalë në nominim me tre më të fortët e shtëpisë, apo. Nominim më i thjesht s'ka. Kush ishte më i forti te nominimi i ujit mbrëmë? Ma thuj çik. Ma thuj se ti ke këtu një ke këtu goxha ditë, 30 ditë. unë Gimbo, Më të fortët? Stenaldo, Po, po. Ju jeni më të fortët e Po. shtëpisë. Unë s'po them tani të shtëpisë, se unë nuk e përcaktoj dot, ama te Tjetër? grupi im, Tjetër? unë e ndjeja vetë, nuk ish, edhe i Tjetër, thash tjetër, dhe tjetër. gocave. 1 2 3, tjetër. Rogerti, deri diku. Rogerti s'ishte fare, vazhdojmë. Nejse, por që ne Krusita? Ke dhe kishte Jo. dhe Krusitën në lojë? Po kishte Krusitën në lojë pra. Po pra, unë nuk e Stelinën. Prit pra se ishit në lojë, po them ishin 7 8 Thjesht veta pra. ishte dilema Kristi Po zemra ishin Krusita. 8 veta. Po pra, Nuk të ishin në 3 tjerët, veta, ishin 8 veta, në 8 veta. Inën unë nuk e konsideroj të fortë. Stelinën, me të thënë drejtën, shpirt e kam, po nuk e konsideroja të fortë. Tani është personazh, ama nuk e di se sa mund i bindi njerëzit jashtë. Pra ishin Unë- 4 veta që nuk dihesh sa e kanë vlerën e kur tani, vlerë të lartë. E bëj, po, inshallah, mu ma bëri Gimbo, po do provoj. Gimbo dhe Mateo ndaloj këtu. Po njëre e bën e shan kafe. Gimbo dhe Mateo nuk janë këtu për të bërë kafe, që ta dish. Po pra.